Pas retorikës së Ramës me kërcënime verbale dhe me një fjalor të pistë për gati 9 muaj në kuvend e kudo, më së fundmi, 28 ditë më parë, pam e dëgjuam me zë e me figurë, në sytë e mbarë publikut, orkestrimin nga Rama të veprimeve të dhunshme të kësaj aleance kriminale. Individ të dënuar për vepre nga më të rëndat penale, orkestrohen të godasin, të kërcënojnë me jetë opozitën në përpjekjen më të papranueshme në një demokraci për të mbyllur gojën kundërshtarit. Gjithçka është bërë transparente për publikun shqiptar, për partnerët ndërkombëtar. Provat dhe faktet janë të qarta dhe të pakundërshtueshme. Por Edi Rama nuk është distancuar. Rama hesht, Rama nuk reagon. Pozita e Ramës duket e komplikuar dhe e dyfisht. Ai është edhe organizator i kësaj qeverisje të interesave të oligarkisë, por edhe peng i banditizmit. Sa më shumë ditë kalojnë në heshtje, aq më shumë Edi Rama dhe aleanca e tij kriminale shtrin duart në çdo institucion e zyrë, por gjithashtu aq më shumë humbasin legitimitetin e tyre. Mesazhet e opozitës që bien në veshin e Ramës që nuk do të dëgjojë, janë më shumë për publikun, janë për socialistët e demokratët, për të djathët e të majtët, pa dallim, sepse vija e tyre ndarjes së thellë është me oligarkinë, kriminalitetin dhe banditizmin që sot drejtohen e orkestrohen nga Edi Rama.